Atër, Zoti i gashë, si e komentoni deklaratat e Ali Ahmetit, se Albin Kurti për përzjet në punët e mbreqme të shqiptare të më ma. Të ma që... Mendoj se janë deklarata jo korekte, jo parimore, sidomos nga një person politikani cili ka qeni ndihmuar ka Shqipria nga Kosova 20 vitet e kalume në gjdo cikës gjëdhor, po edhe tash, kur Edi Rama dhe Shqipria gjdo ditë ndihmojnë, zotë i Tahmeti, duke e zgjedhur personalitet të vitit duke eftuar në përmedja gjdo dit, të nuk zgjedhin metoda se si të ndihmojnë, s'paku a i nuk ka drejt të, të para, të, të japë deklaratat të këtila. Ashma te për që, në ne duke qenë parti opozitare, nuk asë njëherë nuk kemi kërkuar distancim nga Shqipria nga Kosova, edhe pse ata kanë qenë kundër neshë. Pra ndaj me ndoj se është shumë deklarat jo parimore, Uh, natyrisht se ne, shqiptarët e Macedonisë, dim punët tona, qytetarët do të duhet vendosin me vullnetin e tyre, por ne nuk mund të kërkojmë nga Shqipëria e nga Kosova të heqin dorë nga Macedonia. A mbanë paralelja që banë Ahmeti për përzirin e Kurtit në Macedoni dhe përzirin e Vucicit në Kosovë? As pak, no, në nësë mënyrë, mendoj së është paralele jo korekte, jo parimore njëtë. Nuk, nuk mund të vendosim aso paralele mes këtyre dy politikanëve as më tepër se dim se cila është cili qëllimi Zotit Kurti në në Maqedoni dhe cili është i Zotit Vučić edhe në Maqedoni edhe në Ballkan. Ata kanë synim destabilizimin, riorientimin apo qendrimin në Maqedonisë në linjën Beograd-Rusi, ndërsa Zoti Kurti është properendimor, ai edhe kur ndihmon Maqedoninë e Veriut, ai e dëshiron që Macedonia të mbetet në, në kursin Euroatlantik në Bruxelles e Washington. A i dëmton kjoj krasim i Ahmetit pozicion në kurtit e Kosovës kundrejt Sërbis? Mendoj se po. Këso deklaratat pa matura të cilat janë vetëm në interes të një subjekti politik, në duke dashur të anjolosin Zotin Kurti, nuk e kuptojnë se i bëjnë dam, dëmë Kosovës dhe relacioneve të Kosovës në raport me me serbin, duhet ta dim se e, Kosova ende nuk e ka përmbyll kapitullin pra e saj të fundit pranë njëhjes ndërkombëtare dhe kjo betej është shumë e rëndësishme për gjithë shqiptarët, ku do të dhe sidomos për Kosovën. Dhe në këtë betej të Kosovës me serbin, çdo shqiptar është i thirrur që të ndihmoj zotit kurti, e jo me këto deklarata të pamatura, uh, të të ndihmoj dvuçitë të Rusis. Kjo është mënyra e vetme se si politikan uh, të pandërgjës shumë uh, për interesa personale dhe partijake i bëjnë uh, gjithë ditën e kanë gojnë Evropë e uh, me veprimet dhe me deklarimet e tyre i ndihmojnë sërbisë e rusisë. Para disa viteve kështë edhe një takim mes liderve shqiptarë nga Meqedonia dhe Edi Ramos. Ju keni marë pjesë në atakim. A kështë e reagime nga ndërkomtarët në atako për përzirën e Ramos në politikën shqiptarë në Meqedonia? Jo, nuk ka pas. Do të thon natyrisht gjithmonë para shtrohet pyetja çka kërkoni, pse a kështu më radha shumë radha, do të thon gjithmonë ka qenë një, një mbulesë. Ather, siç e dini, para një viti ka qenë mbase sot një vit. Më duket kemi qenë në Tiranë dhe arsyeja pse kemi qenë atëherë në Tiranë dijeste për shkak se doli në opinion ideja për një çeveri pa BDI-n, për, për zgjedhjet parakoshme dhe, do të thon, atëherë zoti Rama si më thonë, u shqetsua shumë për t'i ndihmuar miku ti, ali ametit që ta të mbaj edhe më tej në pushtet se mos po ndodh që qeveria e masonisë të pa BDI-në do bëhet ditë e zeze kopshme për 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 të. Prandaj mendoj se nuk janë të këqija takimet, domethënë thënë duhet jemi në në takime me Tiranën e Prishtinën, interesi jon i përbashkët duhet të jetë interesi kombëtar, ne du ta shohim orientimin ton strategjik të shqiptarëve, por kur vije puna për punët e mbrendshme, se cili shtetë do duhet me forësat e veta të bëj betejen në kampin politik shqiptar në mbrenda shtetit ku ne funksionojmë. Edhe unë mendoj që Zoti Kurti është shumë i vëmendshëm, a i ka dhe në bështetje, por naturisht në bështetja vije për mes njerëzve që janë këtu. Uh, nuk ka bështetje konkrete të, dhe përzirje të shtetit Kosovës në Macedonin e Veriot, nësë një mënyrë. Por bështetja, dhe më thonë, si politikan, si partije cila i jepet një subjekti, dhe më thonë, është e natyrshme dhe kjo bëhet edhe është edhe trend edhe në Europë. Partit e, populore i ndihmojnë partitë popullore kudo dhe kurdo që kanë ato zgjedhje dhe Partitë Socialiste gjithashtu. Do të thonë kjo njihet si një lloj mbështetje dhe është trend europian dhe Zoti Kurti mendoj se mbështetjen në për neve e ka në këtë formë dhe mendoj se është në suazat të parimeve europiane të veprimit politik të fqinësisë së mirë kështu më radhë.